Yoga për një relaks më të mirë të trupit edhe të mendjes. Pakën kështu e njohim ne në përgjithësi, megjithatë ne do të flasim pikërisht për jogan në mënyrë profesionale të tur, do të marrim këshilla e do të na vlejnë, jam i bindur për këtë, me instruktoren e jogës, zonjën Alida Noçka, përshëndetje me së vjen. Përshëndetje. Është kënaqësi që jemi në studio edhe që do të na këshillosh. Besoj e hëna është dita më e mirë për të bërë yoga, që ta nisim javën mbarë. Mund të mendohet kështu apo çdo ditë tjetër sigurisht që është e duhur edhe nuk ka ndasi, por të paktën e hëna për ta nisur javën jemi okay. Ja? Po, besoj se hëna është dita më e preferuar për njerëzit për të filluar javën e mbarë. Dhe besoj se çdo ditë është dita e duhur për të praktikuar yoga në çdo moment, por e hëna është gjithmonë ajo që na jep restartin e javës. Nga fundjavët e cilët bijem në një qetësi. Megjithatë, Anil, ndoshta do të ishte pak më interesante që ta fillonim duke thënë çfarë është yoga. Edhe nga na vjen kjo kulturë. Faktikisht yoga është një praktikë që vjen nga India. Shumë e shumë dita më parë, gati mendohet 500 shekuj. Një numër eksakt nuk është se ekziston, sepse në teori të ndryshme japin numra të ndryshëm. Por është një nga praktikat më të vjetra që ekziston dhe në Indi është një nga praktikat që ndihmon njerëzit jo vetëm në anën fizike, por dhe në anën shpirtërore. Në anën e relaksimit, asaj qetësisë së brendshme që çdo njeri ka nevojë pavarësisht nga aktiviteti fizik që bën apo nuk bën në jetën e përditshme. Dhe kjo është një formë shumë interesante në fakt edhe zbatimit të jogës, është një besoj një proces shumë i këndshëm. Është pak kështu në fakt edhe në kulturën shqiptare? Njihet sot nga njerëzit, e kuptojnë realisht jogën, apo ka një grup të përcaktuar i cili sigurisht që është fanatik i saj? Tani, në Shqipëri, njohuritë për jogën kanë filluar të zgjerohen me çdo ditë që kalon, kjo vjen si nga njerëzit që tregojnë interes për sa i takon praktikës jogës, por gjithashtu të nga njerëzit që praktikojnë jogën. Yoga e vetëdijshme, do themi, është ajo që na mungon në jetën e përditshme, është fleksibiliteti, është qetësia shpirtërore dhe çdo gjë tjetër që yoga ofron në kompleksitetin e saj. Kështu që dhe në Shqipëri po vihet re një interes më i madh i njerëzve ndaj jogës, praktikave të ndryshme të jogës, sepse është kjo kërkesa, kjo dëshira për të arritur diçka më të mirë në jetën e përditshme, jo vetëm në anën fizike, por edhe në anët të tjera, duke qënë se jeta dhe vetë në Shqipëri ka filluar është më e stresuar se sa mund të ketë qënë 10-15 vjetë për para, njerëzit janë në kërkim të diçkaje për të plotësuar, kompletuar vetën e tyre, për të kryuar atë momentin në jetën e përdiqme, pak më të relaksuar për të afrontuar problemet. Nështë të do të apërkthejmë në gjuhë praktike, qëfar është yoga? Yoga është në thellësi dhe në një mënyrë shumë të simplifikuar, të themi të thjeshtëzuar, është një kujdes për vetvete. Por jo vetëm në aspektin fizik, por në kompleksitet, në anën e brendshme, në anën se si ushqehemi. Njerëzit që praktikojnë yoga nuk e praktikojnë atë vetëm në momentin që janë në tapet ose në studion e jogës, por e praktikojnë jogën në çdo moment të jetës tyre. Mënyra se si afrontojmë stresin, mënyra se si ushqehemi, mënyra se si komunikojmë njëri tjetrin. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Në këtë sens ka një gërshetim të ushtrimeve fizike me çfarë? Një gërshetim të ushtrimeve fizike me kontrollin e frymarrjes, nivelin e stresit, dhe gjithashtu të themi shumë herë njerëzit të fokusohen të kanë fizike dhe harrojmë se si e ushqejmë vetën. Në mënyrën se si yoga intrikohet apo integrohet në jetën e përditshme, fillon një ndërgjegjësim i njerëzve dhe i praktikuesve të jogës për sa i takon ushqimit, mënyrës se si edhe komunikojmë me çdo gjë që na rrethon. Pra është një mënyrë jetese, dalë nga dalë një mënyrë jetese, po. Po themi, ka një lloj niveli të lartë të vënës në zbatim të jogës të atyre njerëzve të cilët e duan në Shqipëri dhe e kanë kryer pikërisht në mënyrë jetese jogën? Tani, ka njerëz që e kanë kthyer, ka njerëz që thjesht duan vetëm të aplikojnë ose të përfitojnë nga efektet që yoga sjell në jetën e tyre. Por kjo vjen tek diçka që njerëzit që fillojnë praktikojnë yoga
është vetë trupi i tyre që pastaj i bën ata që të kthehen në tapetin e jogës. Mm-hmm. Vëmre shumë praktikues që vinë, praktikojnë herën e parë, herën e dytë dhe pastaj shkëputen për një farë periudhe dhe pastaj kthehen përsëri dhe kjo është diçka shumë e mirë. Çfarë ndodh me trupin tonë nëse ne bëjmë yoga? Gjëja e parë që ndodh me trupin e çdo personi, sidomos kur nuk ka praktikuar yoga, edhe sikur të jetë marrë me aktivitete të tjera, gjëja e parë që vjen re, shumë muskuj dhe pjesë të trupit që i kemi por nuk i dim ku i kemi mm-hmm. ose nuk e dim çfarë funksioni ka në trupin ton, fillojnë të ndjehen, ndjehen streqime në pozicione të ndryshme dhe në muskuj të ndryshëm që edhe persona që merren me aktivitete të rregullta sportive nuk i kanë ndjerë ndonjëherë dhe kjo është një ndjesi totalisht krejt ndryshe. Gjëja e dytë që ndodhet me njerëzit që praktikojnë yoga është që mbas marrimit të një seance yoga, gjëja e parë që ndodhet është niveli i energjisë. Mm-hmm. Jemi të lodhur, jemi të domethënë të relaksuar në të njëjtën kohë, por kemi një nivel tjetër energjie po ta krahasojmë me një orë në palestër apo një orë brapa apo diçka tjetër. Kjo ndjehet. Kjo ndjehet me një kjo energji në pozitivitet për gjërat? Sigurisht, sepse duke pasur këtë energji mbas një ore, të themi që jemi marrë me një aktivitet fizik, që pastaj niveli i aktivitetit fizik varet nga çdo individ. Në një klasë yoga mund të vëmë re disa persona të moshave të ndryshme, të aspekteve fizike të ndryshme, mm-hmm. dhe që janë duke e modifikuar një pozicion të jogës për situatën e tyre. Mm-hmm. Dhe kështu që kur del nga një klasë yoga, pavarësisht që është një klasë intensive apo një klasë thjesht relaksuese, niveli i energjisë që njerëzit kanë i bën të afrontojnë çdo gjë tjetër mbasi dalin nga ajo klasë në një tjetër mënyrë, në një tjetër pozitivitet ose në një me më shumë energji. Me më shumë energji dhe kjo ka rëndësi sepse sigurisht që na mungon, ë, juve e thatë edhe pak më parë në këtë stresin e madh të ditëve tona rutinë, qoftë edhe të një rutine e cila na përfshin ë pa ndjerë të njëjtat gjëra të zakonshme çdo ditë, mund të jetë kjo një lloj forme që na jep një tjetër lloj energjie dhe një tjetër gjë, një tjetër aspekt të parit të gjërave, ë, ndikon edhe në këtë lloj sensi. Pretendohet që yoga ka ushtrime të vështira, të cilat sigurisht që kërkon një lloj elasticiteti të trupit, që çdo kush nga ne duhet ta ketë. Është vërtet kjo gjë? Po edhe jo. Mm-hmm. Yoga, praktikimi i jogës rritën shumë fleksibilitetin dhe elasticitetin e trupit, por kjo nuk është një nga rregullat kryesore që po nuk qet fleksibël nuk mund praktikosh yoga. Mm-hmm. Faktikisht është vërtet e kundërta, njerëzit fillojnë praktikojnë yoga për të rritur fleksibilitetin dhe elasticitetin e tyre. Kështu që kjo nuk është një arsye që njerëzit ta evitojnë. Është bërjen e jogës, edhe nëse në fillim do të ishim, po themi, jo 100% të suksesshëm në lëvizjet e saj. Teknikisht asnjëri nuk është 100% i suksesshëm kur fillon jogën. Nuk ka rëndësi. Në kalim të kohës do të arrinim këtë fleksibilitet. Fleksibiliteti në joga arrihet vetëm me atë konsistencën, me atë praktikimin për ditë nga pak, konsistenca është qelësi çdo gjëje. Dhe kjo duhet të jetë edhe qendra e zhvillimit të gjithë procesit të rëndësishëm. Pa. Sa kohë na duhet për ta bërë jogën në ditë? Nëse fillon në një ditë, sa do të ishte mjaftueshme për të bërë yoga? Si fillim do të sugjeroja të paktën 30-35 minuta, sepse shumë njerëz thonë një orë e gjysmë është shumë për ne. Për njerëz që nuk kanë praktikuar asnjëherë yoga, 30 deri në 35 minuta, vetëm ajo pjesa e relaksimit të trupit, nxehja, streqimi i dal nga dalshëm, fillon dhe jep rezultate, sepse në momentin që ne fillojmë praktikojmë yoga, efektet e streqimit dhe të disa ushtrimeve që janë thjesht vetëm për nxehjen e trupit dhe përgatitjen e trupit për këtë aktivitet, ndjehen më njëherë nga trupi, pavarësisht siç e thashë në fillim, nga aktivitetet të ndryshme fizike që njerëzit mund të zhvillojnë në jetën e tyre përditshme. Është vërtet dhe shumë interesante në fakt me këtë pjesë. Kështu që themi që yoga ndahet në disa faza përgjatë një seance. Çdo klasë është e dizajnuar në një mënyrë të tillë, pavarësisht nga teknika e jogës që praktikohet, është ndarë në periudhën e fokusimit dhe të relaksimit. Do të thonë ajo shkëputja nga jeta e përditshme, nga streset, nga mendimet, nga gjitha. Dhe pasaj hyrja është një shprehje që përdoret shumicën e rasteve sapo fillojnë klasat që hyni dhe bëhuni prezent në klasë. Kjo nuk do të thotë që vetëm të thuash të regjistrosh emrin dhe jam prezent në klasë, po teknikisht nga ana mendore, nga ana e fokusimit ti jesh prezent në klasë, bën një diferencë shumë të madhe. Thjesht prezenca fizike me prezencën
reale të personit. Kështu që do t'jem komplet jashtë gjithçka ka ndodhur dhe kjo duket pak absurde në momentin që herët e para praktikimit si mundem të bëhem prezente të çdo gjë. Por është vetë pregatitja e instruktorit dhe mënyra se si zhvillohet klasa, që pastaj duke fokusuar tek frymarrja, tek lëvizje, tek harmonizimi i frymarrjes me lëvizje, koordinimi i lëvizjeve, dalin nga dalë në një mënyrë shumë harmonike, fillojmë fokusohemi brenda vetes dhe pastaj në fund të klasës parë, sidomos për praktikantët që bëjnë për herë të parë, thonë, "Oh, kjo ishte ajo kuptimi i fokusohu brenda vetes." Nuk është thjesht që të bëjmë një analizë anatomike të trupit, por është thjesht ajo lënia e gjërave ose si që janë kamerat e televizionit që bëjnë zoomin në një aspekt të caktuar ose në një objekt të caktuar, fillojmë dhe ne bëjmë atë inventarin e brendshëm të vetes tonë. Është lehtë të arrish një gjendje të tillë me shqiptarët po e quaj kështu? Tani nuk mund të bëj një fokus apo një numër, është e lehtë apo është e thjeshtë. Yoga duke qenë se është një praktikë shumë individuale, shumë personale, varet nga dëshira dhe nga ajo vullneti, impenjimi, por çiko, njerëzit që praktikojnë yoga nuk duhet të jetë asnjë impenjim, sepse pastaj shtohet një stres më tepër. Apo po do shkoj të bëj yoga dhe do të më shtohet një stres tjetër. Është ajo thjesht vetëm fokusimi brenda diçka, domethënë të gjejmë ato gjysmëore apo 20 minuta apo një orë që të fokusohemi tek vetja jonë, sepse në momentin që fillojmë ndihemi mirë me veten tonë, çdo gjë tjetër që na rrethon, problemet, projektet, planet, familja, çdo gjë pastaj e shikojmë me një tjetër pozitivitet, me një tjetër energji dhe me një tjetër fokus. Ka forma të ndryshme besoj të aplikimit të jogës, ne po shohim një ndërto në ekran, a mund të është kjo një formë joge? Kjo është ajo që quhet thjesht hatha yoga, vinyasa yoga, që janë disa ushtrime që në këtë rast ne po shikojmë thjesht një ushtrim që ndihmon në hapjen e muskujve të legenit dhe që sidomos për femrat është një nga zonat më të stresuara të trupit të tyre. Është vetë mënyra se si është ana anatomike e një femre që gjithë stresi në trupin e një femre pozicionohet tek pjesa e legenit dhe aty pastaj fillojnë dhe problemet më vonë në jetë, jo se të gjitha femrat do të kenë probleme, por do të thonë nuk është absolute. Dhe është një nga ushtrimet që ndoshta kur e shikon një femër aty thotë wow, çfarë po ndodhen, por teknikisht efekti që ka mbi trupin e një femre është shumë pozitiv dhe i krijon një energji dhe një fleksibilitet që pastaj me vazhdimin e kohës dhe me praktikimin bëhet më i thjeshtë. Është kjo një lloj forme e jogës e cila në fakt edhe na habit kur e shohim, sepse nëse një njeri i cili nuk ka aplikuar ndonjëherë jogën në jetën e tij e pretendon atë relaksin, atë vendosjen i ulur me këmbët e bashkuar, me ato duar dhe me elementet e tjerë. Në këtë sens, është kjo një lloj tjetër joge e cila na ndihmon edhe që është e ndarë nga ky proces, po themi? Tani që yoga është ndarë në 8 degë të ndryshme. Në 8, me ndo tani se sa i gjerë është. 8 degë kryesore, dhe më thënë që janë rënjët nga trungu, janë këto rënjë që hapen. Dhe janë 8 drejtime të ndryshme, duke filluar që nga meditimi, që është thjesht ajo fokusimi brenda vetes, relaksimi, shkëputja nga çdo gjë që na rrethon. Dhe pastaj duke kaluar në atë që quhet yoga aktive, power yoga, që është fokusuar në anën fizike, e integruar me pjesën e meditimit dhe të relaksimit, por që në të njëjtën kohë i jep trupit të njerëzit edhe atë efektin fizik, e ndjen direkt, do të thonë, efektin fizik. Dhe yoga fokusohet sidomos në rigjenerimin e vertebrave të shpinës kryesore. Shumëherë gjatë jetës të përditshme dhe kur jemi të rinj nuk i vëmë re shumë probleme që krijohen nga mos pozicionimi jo i duhur i trupit dhe me kalimin e kohës, siç avancon edhe mosha, fillojnë pastaj probleme të ndryshme që kanë të bëjnë jo vetëm me vertebrat e shpinës kryesore, por ne harrojmë shumicën e kohës duke mos qenë të gjithë të integruar në anën anatomike të kësaj situate, harrojmë që çdo organ i rëndësishëm i trupit ton është i lidhur me shpinën kryesore. Dhe njerëzit që praktikojnë yoga, sidomos power yoga, jogën fizike që ka të bëjë me lëvizjet, me streqimin, e ndjenë dhe e kanë të nevojshme dhe shikojnë ndryshimin që ndodhen në mënyrën se si hecin, se si
krijohet kjo hapi energjik që ata kanë, kjo energjia që kanë në mënyrën se si ecin, në mënyrën se si prezantohen me njerëzit. Yoga fizike është për çdo njeri. Shumë njerëz mund të shikojnë këtë vajzën këtu që është duke praktikuar dhe thonë, nuk mund t'i bëjmë kur ato. Them përsëri tek ajo që thash në fillim, ka shumë modifikime, ka shumë pozicionime që realizohen për çdo lloj fiziku, trupi, moshe apo gjinia. Kështu që në këtë sens themi nuk ka ndarje të moshave se cilët mund të jenë ata persona që duhet të aplikojnë jogën, çdo mosh mund ta realizojë. Çdo mosh mund të praktikojë, të fillojë të praktikojë jogën, kuptohet, duke adaptuar sipas moshës, grup moshës dhe problemeve të ndryshme që mund të kemi dhe limitimeve të ndryshme shëndetësore për një arsye ose për një tjetër. Por yoga është një praktikë që është e disponueshme për çdo njeri dhe mund të adaptohet dhe të pozicionohet lehtësisht për çdo person. Yoga mund të bëhet siç ne e shohim në ambiente të hapura, por edhe në studio, të cilat janë vërtet të ndërtuara nga ju, nga specialistët që merren me këtë lloj forme. Në produktivitetin apo në efektin që ato do të japin më pas, ka një ndarje? Është më mirë në studio apo është më mirë dhe më produktive në hapësirë, në ambiente të bukura, të qetëruara apo në natyrë? Okej, tani duke qenë se vetë kuptimi i jogës është bashkim. Natyra do të ishte një pozicionim shumë i bukur, shumë perfekt për të praktikuar yoga, sepse në natyrë ne shkëputemi totalisht nga çdo gjë që na rrethon apo që na streson, duke filluar nga elektronika, nga telefonat, nga zyrat që jemi të mbyllur nga katër muret që na mbajnë në thonjzat, jemi të burgosur në atë botën e stresuar të përditshme. Natyra do të ishte vendi perfekt ku njerëzit mund të praktikojnë yoga sepse fillojmë dhe krijojmë atë kontaktin direkt me natyrën, me rrezet e diellit, me ato tingujt që janë kaq harmonik dhe të harmonizuar të natyrshëm në jetën e përditshme dhe që shumë herë ne që jemi shumë të zënë dhe shumë fokusuar në gjërat e tjera, harrojmë që të shijojmë ato momentet e vogla dhe një thjesht një zog që është duke kënduar apo rrezet e diellit kur na bien, ajo kënaqësia, energjia që na jep dielli. Praktikimi jashtë është një praktikim perfekt dhe që do një fokusim akoma më shumë ndaj vetes, brenda vetes, brenda trupit. Ka dhe një lloj përqendrimi dhe kërkon një fokusim akoma më të madh. Brenda në ambientet e studiove krijohen kushte të tjera që na shkëpuzin në një farë mënyre nga jeta e përditshme, nga stresi i jetës së përditshme, pavarësisht të çfarë funksioni kemi në jetën tonë. Dhe krijohet ajo temperatura, të drita, të ullura, ndoshta dhe disa aroma që ndihmojnë në një mënyrë më mekanike dhe themin atë relaksimin, muzika relaksuese, ose muzika ritmike. Ka klasa që zhvillohen gjithashtu me një muzikë ritmike, sidomos në praktikat që janë power yoga, që hyet në një ritëm të caktuar, në një sekuencë të caktuar, dhe i ndihmon praktikusit për të shkëputur totalisht nga ushtrimi, nga dhimbja, po nga ajo dridhja e muskujve dhe çdo gjë tjetër dhe e futën në një tjetër fazë. Dhe kjo është e jashtëzakonshme. Cilat grup mosha apo femi e kanë pak më të nevojshme të bëjnë yoga? Mund të bëjnë një ndarje të tillë? Teknikisht nuk besoj se ka një ndarje të tillë, varet pastaj nga njerëzit se si e vlerësojnë dhe se si e shikojnë. Yoga praktikohet që nga yoga për fëmijët, duke filluar nga mosha 4 vjeç dhe lart, kuptohet që klasat e fëmijëve janë totalisht ndryshe të dizenjuara, të ndërtuara për të mbajtur interesin e fëmijëve, për ta bërë atë interesante, sepse fëmijët kanë një fleksibilitet që është për t'u admiruar dhe ne pastaj kur fillojmë rritemi, fillojmë kemi ato kujdeset, jo kjo, jo ajo. Dhe pastaj limiti i moshës nuk ka limit në moshë, sa në moshë duhet jesh për të ndaluar të praktikuar yoga. Dhe thjesht është një praktik që ndihmon çdo grup moshë. Është shumë e thjesht, është e hapur për çdo njeri dhe nuk është një tabu që merren me yoga vetëm njerëzit e një niveli të caktuar. Yoga është thjesht për çdo njeri. Ashtu sikurse ne mund të shkojmë në palestër apo mund të bëjmë një vrapim pas ditëve për të shkuar. Me një diferencë të madhe. Tu pastaj është diferenca. Me një diferencë të madhe. Kemi shumë njerëz, shumë praktikues të jogës që vrapojnë, shkojnë për palestra, merren me aktivitetet fizike, por gjithashtu integrojnë jogën si pjesë integruese. Diferenca midis palestrës dhe jogës dhe njerëzit që merren në palestër
arrin të bëjnë diferencën se të shikojnë atë diferencën. Kur e thua kështu, në mua bet duket, okay, duket tamam një autoreklam. Në palestër shumë herë ne përdorim peshat e makinerive për të dizenjuar, për të bërë atë dizenjimin e muskujve të trupit. Në yoga përdoret thjesht pesha e trupit ton, dhe që i kemi më shumë nën kontroll se sa peshën pasive të një makinerie, apo të një peshe, apo të një gire që ngrem në palestër. Dhe kjo është e jashtë. Mund të bëjmë çdo ditë? Yoga mund të praktikohet çdo ditë. Teknikisht njerëzit që merren me yoga praktikojnë çdo ditë. Çdo ditë, po themi nga 35 minuta apo një orë, do të ishte mjaftueshme, apo jo? 35 minuta do të ishte për njerëzit që janë, një orë do të ishte perfekte, sepse tashu por shumë herë jeta jone përditshme nuk na lejon atë. Ka njerëz që bëjnë edhe ato sekuencat 20 minuta në atë power hour ose lunch hour, pushimi i drekës. Sepse jemi gjithmonë në kërkim të asaj gjithë që në relakson dhe pasaj këthemi prapë në punë. E vërtet, por kjo është edhe një kulturë në fakt që në botë është absolutisht instruktorët apo ekspertët e jogas shkojnë në kompani të ndryshme, një grupi të caktuar njerëz që bëjnë këto ushtrime, e më pas vazhdon puna në mënyrë. Është diçka që tu besoj është pak e vështirë të. Është pak e vështirë për faktin që pushimet e drekës janë pak të orientuara pak ndryshe, disa njerëz janë në pushim, disa njerëz janë akoma duke punuar. Është pak e vështirë për t'u arritur, por është bën re, sidomos Amerikë, futja jogës, sidomos në pushimet e drekës, ka rritur, tregon një rritje produktiviteti nga ana e njerëzve, sepse është diçka energjia që krijohet. Kur shkojmë ham drekën, ajo niveli energjisë, kthehemi. Ka gjithmonë një dimër të vogël dhe një pas gjumi. Mbas asaj, ndërsa njerëzit që praktikojnë yoga kanë më shumë energji. Pa më të zgjuar, dhe më të nivelli energjisë, ajo afrontimi problemeve ndryshon pak bas një seance joge. Dhe sigurisht energjia pozitive ne na mungon, ka një lloj rënje për gjatë punës edhe ditës, aq më tepër kur shpunon me orë të gjata, kush ka më tepër se sa një punë, ai orari i shkputjes nga njëra tek tjetra do të ishte perfekt se jo për të realizuar yoga. Mirë, ne në këtë takim të parë me ju shpjeguam diçka, sigurisht flasim për jogën do të duheshë një kohë e pafundme. Herës tjetër besoj do të jemi në studion tuaj me kamerën, pse jo, për ta bërë konkrete gjithçka ne folëm sot, edhe për t'ia serviruar publikut. Unë të falenderoj shumë që ishe sot me ne. Faleminderit juve.